Ne do ndalim, në fakt, të kjo pjesë në një studim shumë të rëndësishëm, në një studim që duke se tregon se studentët e pranojnë korupcionin në Shqipëri, lehtësisht si 23% e studentëve e konsiderojnë të zakonshëm në universitet. Në fakt, nuk është hera e parë që ngrihet një temë e tillë diskutimi, duke patur parasysh që pati disa ndryshime ose u përpoqën që të bëheshin disa ndryshime dhe nga protesta e studentëve vite më parë miq, megjithatë ne duam që ta diskutojmë në raport me të gjithë rajonin. Rreth 43% e studentëve në universitetet në Shqipëri e konsiderojnë korrupsionin një fenomen zakonshëm, deri në jashtëzakonisht të përhapur, ndërsa vetëm 1/4 nuk e perceptojnë, 1/4 nuk e perceptojnë si të pranishëm. Pothuajse 1/4 e të anketuarve nga Serbia, sepse është përfshirë dhe Serbia dhe Maqedonia e Veriut, është 24% e pan korrupsionin në fakultetin e tyre si shumë ose jashtëzakonisht të zakonshëm, ndërsa 1/5 e të anketuarve, pra 20% nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, mendojnë se korrupsioni është shumë ose jashtëzakonisht i zakonshëm në fakultetet e tyre. Çfarë më bëri gjithashtu përshtypje është fakti se një pjesë e madhe në këtë studim të bërë nga IDRA, pra nga Instituti për Kërkime dhe Alternativa Zhvillimi, kanë zgjedhur të mos japin një përgjigje, që në një farë forme mund të interpretohet në mënyrë, po themi, indirekte, si një frikë për një përgjigje pozitive, pra një heshtje, një pranim këshu në heshtje në lidhje me korrupsionin në universitet. Do të diskutojmë me të ftuarit tanë, Blerta Kalavace, drejtuese njësisë për qeverisjen dhe shtetin e së drejtës nga IDRA, mirëmëngjes, mirësevjen. Aldi Sheu, student, mirëmëngjes, mirësevjen. Dhe kemi Romina Radunshiqi, ekonomiste, pedagoge, gjithashtu në lidhje Skype. Mirëmëngjes, Romina, mirësevjen. Ndalimi pak tek studimi si fillim, dhe më pas e zgjerojmë edhe bisedën. 23% e pritshme dhe nga ju që keni bërë studimin apo jo? Para se të ndalem në interpretimin e shifrave, do të bëja një sqarim të vogël që të jemi pak korrekt se çfarë përfaqëson 23%. Kjo anketë është bërë në Maqedoni, Shqipëri dhe Serbi, sepse është projekt nismë rajonale për tre organizata po bëjnë të njëjtin projekt në tre shtetet. Numri i anketave për secilin shtet është 300. 300 për të përfaqësuar gjithë popullatën e studentëve nuk është përfaqësuesi më i madh, por jep një nuancë dhe tregon që është kampion, po jo përfaqësuesi më i madh i popullatës së studentëve. Këto 300 anketa përfshin vetëm universitetet publike, janë përjashtuar universitetet private, se nuk janë pjesë edhe e paguar një formë të projektit. Pra aty shihet më shumë si biznes thua se sa si universitet. Pra, domethënë, këto shifra dalin nga 300 studentë që janë përgjigjur dhe këto 300 studentë 150 kanë qenë në Universitetin e Tiranës. Degëve të ndryshme? Degëve të ndryshme, fakultete të ndryshme, master dhe bachelor. Dhe pjesa tjetër, 150 shtet tjetër përfaqëson studentët e Durrësit dhe Elbasanit. Sa kisha të nevojshme të sqaroja këtë. Pra dhe Durrësit dhe Elbasanit është kushtet. Okej. Tirana, Durrësit dhe Elbasanit. 23% të pyetjet e Flori e kishit menduar, pra arsye pse ju e nisët këtë lloj studimi? Ishte që ju e parashikoni që do shkoni në shifrat e larta për korrupsionin në universitete? Nuk kishim në mendje, por nuk kishte as të dhëna para prake që të timbështesim dhe të bënim një krahasim se ku do dilnim ne me çfarë do bënte projekti. Për arsye se nuk kishim të dhëna, jam bërë dy studime pak më herët, por nuk dalin në të dhëna konkrete. E pam të arsyeshme që do bëjmë, se këtë ne e quajmë studimi bazë. Në fund të projektit do bëhet prapë njësoj për të parë kush është impakti. Dhe nga që na nevojiteshin të dhëna, na menduam që 300 është për të dhënë një nuancë se si është gjendja në tre shtetet. Për ta matur. Për të matur. Do të pyes tjetër, a kishte pra te ky 23% studentët, a kanë treguar se si e masnin apo si e shihnin korrupsionin e shfaqur në universitet? Ky është këndvështrim dhe perceptimi studentëve dhe ajo që ne bëjmë kur masim perceptimin është thjesht përvoja dhe eksperiencat personale të dikujt që ka përjetuar personalisht ose të miqve të tij të afër që ka qenë pjesë ose dëshmitar kur i kanë përjetuar. Kjo është matja e perceptimit ose këndvështrimit të dikujt. Kur flasim tek korrupsioni, çfarë keni konkretisht, çfarë fusni ju në korrupsion? Pra, kur keni bërë pyetësorin tuaj, korrupsion, pra një korrupsion i drejt për drejt që kanë paguar për të marrë një notë, apo... Me dhënje dhe marrje rishfeti, dhe sjelljet abuzive që kanë hapësira për korrupsion, si shitja e librit për të përmirësuar notën, apo për të kaluar notën e provimit. Sjelljet për favore seksuale që mund të kërkohen nga profesori kundrejt studenteve femra, kryesisht. Të gjitha këto janë. Edin çfarë është korrupsioni dhe ndajnë dot korrupsion aktiv apo pasiv?
për ta ditur a janë përgjigjur sakt. Pyetjet kanë qenë të tilla, sa i gatshëm do ishit për të dhënë një shumë lekësh profesorit tuaj për të marrë një notë më të mirë, apo në sekundër nëse profesorit do ju kërkonte një shumë lekësh në shkëmbim për të përmirësuar notën tuaj, sa i gatshëm do ishit. Aldi. A ka patur print, a ka patur një pyetje e fundit ku është thënë ju keni tentuar të jepni lekë profesorit, por profesori nuk ka pranuar. Jo, nuk e keni. Nuk e keni patur. Duhet të rast shumë i rrallë. Kjo është rast i rrallë. Nuk jeni pjesën e dytë. Sorry. Aldi, si është, se ka qenë eksperiencë jote në Shqipëri dhe jashtë, se përket korrupsionit. Si student. Së fillim një faleminderit për ftesën edhe për trajtimin e këtyre temave pak të rënda për orarin e mëngjesit, megjithatë kjo tregon që ka arritur një pikë ku këto tema duhen diskutuar me patjetër dhe njerëzit duhet të dëgjojnë me patjetër se kjo është një nga mënyrat më të mira për ta luftuar si fenomen korrupsionin. Ajo që mua më pëlqeu te sqarimi që Blerina bëri është që korrupsioni nuk është diçka e cila perceptohet mirë nga qytetarët. Pra, si fillim ata nuk e kuptojnë që procesi korruptiv ka disa shkallë dhe neve nuk arrim në korrupsion vetëm kur shikojmë që jepet paraja. Pra, ky është një proces shumë i gjatë dhe i shtrirë në kohë, abuziv në kohë, këtë duhet them. Eksperiencime personale, sigurisht unë pjesë më të madhe shkollimit time e kam bërë në Çeki, shkollimit të lartë. Këtu kam qenë me gjimnaz dhe tani që po bëj kërkim shkencor. Pra, nuk mund të them realisht nga eksperiencë personale që kam patur oferta pra për të për not. Pra, a diskutoje kjo se ndoshta por a diskutoje kjo Aldi në rrafsh studentësh në jashtë? Jo. Nuk është diskutuar asnjëherë. Absolutisht, absolutisht. Ata kanë imagjinata e tyre nuk e përfshin. Nuk e përfshin. Nuk e përfshin. Pra kaq që jo, kaq që jashtë jetës studentore është. Imagjinata e tyre nuk e përfshin. Dhe po flasim për një vend si Çekia që ne kemi një lloj ngjashmërie, kalimi nga sistemi, jemi shumë afër, jemi shumë afër. Jemi shumë afër në mentalitet. Por studentët nuk e shohin si zgjidhje sepse nuk ofrohet asnjëherë si zgjidhje. Në sistem. Nuk ofron pedagogët. Nuk ofrohet fare në sistem. Pra në Shqipëri neve kemi parë në rastet që un kam studiuar, nuk është thjesht pedagogu që ofrohet për të dhënë një notë. Pra, korrupsioni fillon nga gjëra shumë të thjeshta. Fillon që nga ajo që thamë ne, pra që blihet libri i profesorit. Vjet një kontakt që në leksionin e parë me studentin dhe profesorit ku ai bën. Qartë, po pse mendon ti që ndodh kjo? Pse mendon që ata nuk e kanë në pjesë të mendimeve të tyre? Lufta kryesore që ata bëjnë është standardizimi. Neve e njohim shumë mirë këtë praktikë, por nuk e aplikojmë. Pra, standardizim do të thotë, neve nuk fusim dot një modul mësimor në sistemin arsimor, sepse nuk ka standardin e kërkuar. Unë në Çeki kam punuar me metoda të profesorve që nuk jetojnë fare në Bashkimin Evropian. Pra ata jetojnë në Amerikë, jetojnë në Brazil, kanë krijuar librat e tyre të standardizuar ndërkombëtarisht dhe ata janë kthyer si profesorët ose kokat e lëndës. Profesorët që ne kemi nuk është se kanë nivel më të ulët se ta. Thjesht ata si scholars, pra si akademik, kanë zgjedhur që ta transmetojnë lëndën. Të tjerë kanë zgjedhur që ta prodhojnë lëndën. Okay. Këtu prodhojnë lëndën e tyre, pra kjo, këtë po thua, privatizohet lënda në një farë mënyrë. Kjo është, por ti në cilësi nuk e ke ndjerë diferencën. Në cilësi, absolutisht. Në cilësi flas akademike. Absolutisht jo, sepse unë e prodhoj, e shkruaj, kam bërë kërkimin tim shkencor, e nxjerr në treg dhe ti si Flori e merr kërkimin tim dhe e transmeton te të tjerë. Pra nuk... Jo, jam dakord, flas mes një profesori huaj dhe një profesori shqiptar. A, jo, e kam djerë diferencë. E ke djerë diferencë? Sigurisht, e kam djerë diferencë. Ta përfshim dhe pak Romina. Romina, ti në fakt, gjithashtu, jep leksionet e tua jashtë, po e ke jetën të lidhur edhe me Shqipërinë. Dy realitetet të ndryshme, si eshe, si e ke parë, ndoshta, edhe në raport me studentin, edhe kultura studentore, si qëndronë? Në fakt, ajo që ka pa djallë është të përvërtet, sëse edhe Çekia, Bosnjë e Hercegovina dhe në vëndet tjera, si që është aty Malezi Macedonia, janë pak më të ralla këto fenomene dhe për më tepër, nëse janë prezente, vetë studentët janë të guximshëm dhe mblidhen së bashku dhe bëjnë një peticion drejtuar rektorit të universitetit apo drejtuar organeve kompetente. Ndërkohë që në Shqipëri kemi studentë të cilët bëhen pal pra me korrupsionin, dhe madje më ka rastisur dhe të dëgjoj dhe student që ky pedagog është shumë i mirë, sepse mjafton t'i japësh para dhe kalon.
Ndërkohë që për një pedagog i cili shpjegon lodhet, ndoshta vetë lënda është e vështirë dhe duhet pak më tepër le të themi vëmendje gjatë orës leksionit apo pedagogu ofron dhe orë shtesë siç e dim në konsultime, studenti nuk vjen sepse ai thotë kam punë etj. Dhe ai pedagogu që është i kurrëtuar është shumë herë më mirë se ai pedagogu që lodhet dhe ofron dhe konsultime. Pra është edhe pak studenti i cili pëlqen që pedagogu të jetë i kurrëtuar ose i cili pëlqen që pedagogu të lejojë që gjatë orës provimit të kopjohet për shembull. Pra është kërkesë ofertë thuat, është një lloj tregu i krijuar me studentëve dhe pedagogëve që gjithë pra ata të cilët bien prej kësaj gjës edhe pranojnë dhe e kërkojnë. Është normalizuar dhe është kaq normalizuar për ty 43% në rastin e Shqipërisë? Unë mendoj që është normalizuar, madje mund të them që qen kohën time kur kam qenë studente, ka ekzistuar ky fenomen dhe përsëri duke vënë dhe unë kam qenë një nga studentet cilat ku kam qenë përballë një pedagogu që e dija që ishte le të themi korruptuar, jam diskriminuar në një farmacë sepse nuk i kam bërë dhuratë për ditë lindjen apo nuk i kam dhënë diçka në kombim dhe nuk më zhvën nota që kam merituar. Po mirë, ai e kërkonte dhuratën apo ishte bërë pra flitej në universitet që ky pedagog nuk të kalon apo nuk të jep notë mirë nëse nuk merr rryshfe dhuratë apo diçka që Në rrë parë duhet të qëroj diçka. Në fakt, universitetet në përgjësi e dinë se ku shanë lektorët e korruptuar. Sepse mjafton të bësh një orë leksion në universitet dhe vetë të studentët, pedagogëve të tjerë, i të regojnë historira ku kam dhënë apo ku i është kërkuar. Kështu që unë mendoj që dhe universitetet do tjetë pak më i përgjeshën, pak në lethemi drejtori auditit apo drejtues të universitetit, cilët kanë kompetenca apo lethemi marrin dhe në mënyrë informale informacionet të tila, Pra ti thua që e di dhe vetë sistemi. Po, është sistemi dhe më pas të ankohemi ne që pse nuk ka student në auditor. Normal që nuk e student në auditor, se brez, do me thënë, informacioni kalon dhe brezat më mirë preferojnë të studion një ashtë edhe pse do të shpendojnë pak më shumë, ose ndoshta të shpendojnë në privat, sepse i bie që si publik, si privat. Dakor. Romina, me që jemi këtu, tajmë për të bërinë dhe një bisedë tjetër. Studentët pas kanë frikë. Studentët në Shqipëri e provuan, bën një protest të tyre, pati disa ndryshime, duhet a themi, se mes tyre në këto biseda në protestën e 2018-ës me studentët, pati edhe emra profesorësh të cilët ishin nga ata të vështirët, ose që kërkonin rryshfet, ose që s'ta jepni notën, pavarësisht se ti mund ta meritoj. Sa profesor janë, le të themi, ndëshkuar, ose... Po, kam patën një lloj ndëshkimi. Patën një lloj ndëshkimi, po s'mund themi që u ndëshkuan që të gjithë. Gjithsesi, për te i kësaj, nëse studentët e bën përpjekjen e tyre, sa është bërë nga pedagogët që vërtet e vlerësojnë sistemin akademik? Pra, që një pedagog të denoncoj një pedagog tjetër, sepse merë rrëshfet. Tani, pedagogu është një palë tretë e cila nuk ka lidhje fare me pjesën për shkak, unë nuk mund të denoncoj një kolegen time nëse nuk e shoh me sytë mi. Këto janë gjëra që janë themi midis studentit dhe atij pedagogut që bëhen pak a shumë në mënyrë të fshehtë. Kështu që edhe nëse unë do ta shoh, duhet kemi informacion se pastaj shkoj dhe unë për dëshmi të rreme, është pak e vështirë që të identifikoj kolegu korrupsionin e kolegut tjetër. Pas përshitjen e librave, edhe kjo është pak e vështirë sepse kolegu më thotë fare mirë, ky është libri im, është miratuar nga departamenti, studentët po duan e blen, po duan se blen. Po, në këtë rast në fakt ka pak të drejtë Romina, që nëse është pranuar nga departamenti i libri, si duhet merret? Standardi për cilin unë flas është një standard ndërkombëtar, pra pedagogja duhet të jetë familjare, nëse jep mësimi jashtë vendit, duhet të jetë familjare me faktin që pedagogët jashtë zgjedhin një metodë që ata duan t'japin mësim. Po nuk është, pra unë në një master që kam bërë në Çeki, një pedagog ka pasur librin e tij. Dhe ishte pedagog që ishte 78 vjeç. Dhe normal që ai kishte librin e tij sepse ishte i miratuar ndërkombëtarisht, peer review dhe quajnë ata, pra është i testuar edhe në katedra. Edhe nga kritikat, po. Ajo që studimi është ndalur, kam përshtypjen është nuk është për librat që janë jashtë pranimit kurikulës. Sigurisht. Është për librat që studentët janë munduar të marrin të vjetër nga studentët më parshëm ose mundohen në një mënyrë mbasetet palishme të fotokopjojnë dhe
profesorët duan që ta blejnë patjetër librin për të kaluar. Edhe pse e kanë një farë të drejtë sepse janë të drejtat e autorit dhe jashtëshme përqindje. Për shembull Italia ka me përqindje sa % të librit të një pedagogu mund të fotokopiosh, pastaj është ky debati pse një X pedagog e fut librin dhe kush e miraton në rast se ai është e ka të miratuar, bëjmë shkojmë vetë ajo që pyetjet e Flori që e fut eksperiencë. Se duhet të ketë të drejtë, se duhet të ketë fare që ka sjell libri përderisa departamenti ja ka miratuar dhe ka miratuar dhe si pedagog, sepse dërgohet gjithë shumë më fal që ndërprova, ka edhe shumë raste të tjera që Panza e Lëndës është një libër nga një tjetër profesor pedagog dhe profesori që t'jep leksionet dëshiron të t'jap dhe librin e tij që shtesë. Pra jepe janë kryesisht lëndët me zgjedhje dhe lëndët e tjera. Nga këto raste. Megjithatë, nëse ti merr librin e vjetër, për këtë ke shumë të drejtë, nuk ka pse të ankohet dikush, sepse në fakt ti do që ta bësh. Do ta marrësh librin nga baza. E ke librin, çfarë rëndësi ka? Për mendimin tim, baza është fakti, pra që ti shkon në shkollë, merr leksionin, se po e bëj shumë thjesht tani. Merr dijen, testohesh për dijen që ti merr, edhe pse un kam pak kritika për këtë sistemin arsimor, por kjo është tjetër temë. Dhe ti vlerësohesh për dijet që ti ke. Pra, pak rëndësi ka për çe këtë paktën. Un dijen e marr nga libri i Aldit apo i Florit? Apo i Florit, nuk ka rëndësi fare. Pra, e rëndësishme është që ti ose nga YouTube-i, se tani duhet të thënë që dijet janë bërë publike. Pra, un një libër ndërkombëtar nuk e blej. Un e gjej. E-books ka pafund, e shkarkon, e lexon online. Un nuk kam bler, un kam bër filozofi të së drejtës dhe un nuk kam bler libër. Libri është 600 faqe dhe kushton $125. Un s'e kam bler atë libër kur. Ama un e kam lexuar librin. Po, e kuptoj. Ndërkohë ti përmendet pak atë sekseri, ndërkohë Blerta do nxjerrim disa të dhëna në rast se ke dëshirë të shohësh për të komentuar dhe nga afër për të shpjeguar se çfarë. Nëse ke të nevojshme, po mund ta bësh. Ndërkohë, sa i zakonshëm, pra kjo është pyetja, grafiku për pyetjen sa i zakonshëm është korrupsioni në fakultetin tuaj? Po, kjo është një nga pyetjet e para se për qëllim të prezantimit të dhënave që bëm ditën e premte, ne kemi marr vetëm 10 nga 40 pyetje. Këta ka patur 10 pyetje, po dhe 10 nga 40 janë në pjesë materialet që un kam ndarë me ju. Tani kjo pyet që sa shpesh janë ndeshur kënd vështrimi studentëve, sa të shpesh të kanë patur ata, po sa të zakonshëm e shohim korrupsionin në fakultetin e tyre, në fakultet jo në universitet. Po edhe Serbia e paska goxha të lartë, mesatarisht i zakonshëm, shumë i zakonshëm. Për të thënë vërtetën, pak e çuditshme. Serbia e ka më të normalizuar nga të dhënat. Po nëse shohim mesatarisht i zakonshëm, është një gjendje neutrale që studentët e perceptojnë që ekziston, por nuk e shohin jashtëzakonisht të zakonshëm, është një gjendje aty. Sa e sinqert, mendon për shkak Aldi që pjesa e parë, pra kjo miq. Kjo pyetje as pak i zakonshëm, Shqipëria është e para. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Jo, për mua nuk është e vërtetë. Domethënë, kjo 25 ti nuk e mendon fare të vërtetë. Sepse e reflekton produkti që shohim në treg. Pra unë nuk po flas ato për percepcionin personal. Ato studentët shumë të mirë që nuk janë ndeshur asnjëherë dhe nuk kanë qenë asnjëherë pjesë situatave ku ka pas hapësira për korrupsion nga një anë dhe nga ana tjetër janë studentët që nuk duan ta raportojnë, ose kanë frikë, ta raportojnë për shkak të frikës së ndërtimit. Po, ndërmej një grafik tjetër regjia, na ndihmon Blerta, eja këtu tek unë, edhe kalojmë tek një grafik tjetër. Dhe ne komentojmë Aldi, ndërkohë që shohim statistikat. Po. Këtu kemi cila sjellje pa dëshiruar është më e përhapur në fakultetin tuaj. Dhe është të kopjosh në provim, ose mashtrimi në provime, është dhënia rishfeteve para mësuesit ose pedagogut në këmbim të notave më të larta, studentët që paguajnë është pak e paqartë. Më e larta që nga kjo, mësuesit detyrojnë studentët të blinë tekstet e tyre për të kaluar provimet dhe shohim me 20 e verdha. Ajo është më e larta. Në këtë rast kemi studentët e tjerë, të cilët paguajnë student të tjerë për të shkruar punimet e tyre. Pra, në rastin e jo, kur ti punon diplomës. Po, kur ti ta punon një student tjetër, pra un paguaj Aldin për të bërë punimin. Ky është një fenomen, a është normal sa që ke faqe në Instagram që e bën të punë? Po, ke faqe fenomen, po super normal. Faqe në Instagram, më faqe në Instagram që të shkruajnë, që të shkruajnë diplomën. Diplomën. Pra ti komunikon me ta, sa kushton? Po, sa kushton Aldin? Es jam përfshir. As kam bërë një diplomë deri tash, po do ju them. Romina, ndoshta Romina, ke ndonjë informacion se sa kushton?
Po, u mendoj që varet nga, nëse jam tema diploma bacheloru, shkon tek 100.000 lekë të vjetra, master është diku 2 fishi, megjithatë mund ka rësitur që lirë. Jo, lirë, shkirë. Lidhje me standardin evropian është. Të ka pyetur ti studenti o zysha një dikë? Pra për të punuar temën e diplomës. Po, po. Po, e kupton që kjo është gjë më troçta. Do të them që është një fenomen normal. Do ta thatë troçta. Çega puna e ghostwriter. Ghostwriter. Fix ghostwriter, janë ata të cilët paguajnë shkrimtarët, paguajnë ata të cilët ditë të shkruajnë për një biografi. Tjetër çfarë kemi këtu? Për shembull, Shqipëria te kjo nuk e di asnjë përgjigje. Ne ishim e verdha. E verdha, po. Pra nuk e di asnjë përgjigje. Okej. Pra në rastit, grafiku tjetër, lutem regjia. Më ulta ishte ajo e favoreve seksuale, po, që mësuesit pedagogët e kanë ditën detyruar. Po, thjesht një rast i raportuar për secilin nga shtetet. Ja, kemi një grafik tjetër. Na ndihmoni me një grafik tjetër që është për çfarë? Pra, fakti që thon nuk e di, është suporti në një formë, duke mos folur për korrupsionin, ti e suporton. Pra, duke mos e bërë sa i keni raportuar korrupsionin, duhet të thotë. Ah, kjo është sa i keni raportuar korrupsionin. Shqipëria paska goxha të lart në Po, ajo. Te këtu doja të ndalë. Nuk e di ka të lartë. Shqipëria gjithmonë e lartë dhe nuk e di. Dhe s'ka masi përgjigje. Po të shikoni? Po mirë, Shqipëria është më shumë se sa Serbia dhe Maqedonia. Dhe këto 21 raste në një shtyllë tjetër e projektit ka qenë të pyesnim universitetet në rrugë zyrtare me kërkesë për informacion, sa raste të raportuara keni pas 3 vitet e fundit, gjithë universitetet. Dhe janë zero. Tani këto 21 raste të raportuara ku kanë shkuar? Ah, qartë, pra. Ka 21 raste që ju kanë thënë po, po ndërkohë universiteti... Ka 0 raste të raportuara. Tani ka 2 mënyra për të interpretuar këtë. Ose nuk e tregon universiteti? Ose është raportimi nuk ka qenë në formë zyrtare, nuk ka qenë formale. Ligji për sinjalizimin pra, mbrojtjen e sinjalizuesve kërkon që të regjistrohet. Jo, mund ta kenë zgjidhur miqësisht me pedagogun, ja kanë thënë një pedagogu që kanë më të afërt. Dhe i pas e ka diskutuar me shefin e departamentit ose diçka të ngjashme, por nuk është regjistruar kur. Po kjo është raportim. Blerta, unë duhet të kuptoj edhe diçka. Ka patur ndëshkim në rast e raportime, pra ka qenë një pyetje nëse dikush është ndëshkuar, sepse ka raportuar. Është shumë delikate dhe nuk e pyesim dot, okay. Por ka qenë një pyetje pse nuk raportohet dhe frika nga ndëshkimi është e lartë. Frika nga ndëshkimi. Na tregoni artën e frikës nga ndëshkimi, regjia, nëse nuk e di nëse e keni grafikun e... Të jetë një ndër grafikët e fundit në material. Okay. Mirë, ndërkohë ndjekim, po prapë Shqipëria ishte më mirë, 3-4 ishte Maqedonia e Veriut edhe Serbia. Të raportuara. Shumë pak të raportonin ata. Cila është arsyeja kryesore nivelit të ulët të raportimit, korrupsionit në fakultetin tuaj? Nuk e di refuzim. Në rastin e Shqipërisë, pra Shqipëria ka të verdhën. Po. Ne kemi procedurat e paqarta, që është e lartë, që nuk e kanë të qartë ku duhet ta dhe ku duhet ta raportojnë. Në fakt, ku duhet ta raportojmë? Bën shumë mirë që e hapim këtë. Aldi, e di se ku duhet ta raportosh? Unë nuk e di ku duhet ta raportosh. Atëherë. Asu nuk e di se ku duhet ta raportosh. Unë do e raportoja në polici, po zbesoj se policia merret konkretisht, pra ti do ta gjeje si një urlidhse. Një urlidhse. Do shkoj aty dhe do thosh ai djali nuk është këtu. Blerta ku raportohet? Si është procedura ligjore? Nëse nuk ka një rregullim të brendshëm nga universiteti, by default ligji për sinjalizuesit detyron gjitha entet publike, pavarësisht universitet, gjithë institucionet, të kenë një zyrë që një person të dedikuar për marrjen e sinjalizimeve dhe të mbrojnë sinjalizuesit. Që personi që raporton, qoftë pedagog, qoftë student, të jetë mbrojtur dhe mos i dalin të dhëna. I kemi në këto? Tani, kur nuk e ka të ngritur universiteti, kjo i atashohet zyrës auditit. Dhe kryesisht, zyra e brendshme, auditi brendshëm në çdo universitet, duhet jetë përgjegjës për mbledhjen e sinjalizimeve. Dhe auditet... Zyra auditi brenda universiteteve shtetërore ka në Shqipëri? E përmendi edhe Romina pak më përpara. Apo jo, Romina? Zyra auditi që kontrollon dhe performancën e pedagogut dhe normalisht çdo fund të lëndës bëhet një anketim ku studentët në mënyrë anonime tregojnë a i pëlqen pedagogu apo jo, dhe aty kanë mundësi dhe studentët që të raportojnë raste të tilla, por normalisht është ajo që pritet nga ndëshkimi ato nuk raportojnë. Duket se Maqedonia e Veriut për shembull, ndëshkimi ndaj atyre që raportojnë është e ka më të lartën nga të gjithë. Mund të ketë dhëmë përgjigje më të sinqerta. Kemi ndo një grafik tjetër? Regjia në ndimon. Ndo një grafik tjetër që mund të komentojnë? Unë kam ndarë shumë pak me ju, po ne po përfundojmë raportin për Shqipërinë dhe në fund të muajt mund të ndaj komplet të raportin. Të gjithë raportin. Kemi një të fundit? Okej, okay, është deri në çfarë mase jeni të informuar për procedurën mbi raportimin e korrupsionit në fakultet? Ato procedurat e paqarta janë, po. Okej.
Mirë. Mirë. Besoj, ndërkohë duhet të ndalësh vetëm te një element që përmendi Alti, që korrupsioni nuk mund bëhet vetëm drejt për drejt, pra nga studentët pedagogë, por përdoren dhe sekserët. Pra një person i tretë i cili bëhet ndërmjetësues mes pedagogut dhe studentit për të grumbulluar atë sasi parave për të rishfet. Si e ke është metodë e njohur? Metodë e njohur në çdo fush publike në Shqipëri. Pra, ndodh në shkollë, ndodh në gjykat, ndodh në tatime është. Po sekseri kush është, student tjetër? Jo, sekseri është sekretari. Mund të jetë sekretari. Mund të jetë sekretari. Po mund të jetë kushdo, mund të jetë diku jashtë. Mund të jetë kushdo. Sekretaria e shkollës është një vend shumë komod për të akomoduar këtë lloj kërkesash, pra një nga shërbimet e tyre mund të jetë dhe kjo. Normalisht ata kapen me nxënës të cilët duken të dëshpëruar, po përdor fjalën tani në ekstrem, sepse këta janë dhe ata të cilët nuk raportojnë. Një nxënës i cili është me nota të larta, nuk ndodh të bëhet pjesë e praktikave korruptive. Jo prej, mendoj unë, jo prej faktit që profesori nuk e shikon atë si target, po prej faktit që ai është një element i rrezikshëm, pra mund të raportoj. Sepse është nxënës me performancë të lartë. Po, përse mendon që arrin deri në pikën një student që duhet të korruptoj për ta marrë një provim? Një nga arsyet kryesore, mendoj unë, është kjo te zgjatja e studimeve. Pra ty një profesor stjep notën dhe unë nuk e di tani praktikisht se si funksionon ky check and balance i brenda sistemit shkollor, pra në momentin që unë në një provim marr një notë jo kaluese, a kam të drejtun ta kontrolloj këtë provim me dikë tjetër? Sigurisht në teori është, po Greta ka qenë vetë pjesë e sistemit dhe mund ta konfirmoj që e vetë një zgjidhje është, jo, pa. Teorikisht është. Ekziston, po, jo, ekziston ti ke të drejtë të thuash që unë dua të rishikoj provimin, fillimisht të rishikon me pedagogun për katës dhe të sqaron sepse ke marrë X notë, në rast se ti shikon që ka parregullsi në fletën tënde të provimit, ti pastaj kërkon në departamentin për katës për një komision, të ngrenë një komision në mënyrë për të gjykuar situatën në fjalë. Por kjo shpeshherë bëhet bumerang, sepse shkon në një shkallë më të lartë, ti merr të njëjtin vlerësim dhe pastaj ta harrosh notën. Dhe pastaj ta harrosh notën. Po, sepse unë dikur kur kam qenë student, një ta gjëm ndodhur. Është shumë e vërtetë sepse unë e ke çuar në komision edhe patjetër po e njëjta notë, sepse normalisht kolegët ndonjëherë nuk duan të prishin marrëdhëniet midis tyre. Ja, koleg. Qartë, edhe nuk dhe mbështesin njëri tjetrin. Dhe gjithmonë i djeguri në këtë rast është studenti. Po. Okej, një shumë faleminderit. Është pak luftë me mullin të erës, megjithatë ne përpiqemi që të faktojmë ato çfarë janë të vërteta në pyetësorit tuaj. Mbas një muaji, ndoshta sezonin tjetër kur ta rinisim programin, jeni të mirë pritur që ta bëjmë një për 40 pyetje. Okej, mirëfillim. Faleminderit shumë Blerta, faleminderit shumë Aldi, faleminderit shumë Romina. Ne ndërkohë pas pak do të ndalemi tek një tjetër temë, një gjest që bëhet shpresë nga kolegu ynë Osman Stafa, i cili do të na tregojë diçka më shumë pas pak.